Por ishën të zemëruar, sepse nuk kishin fëmije. Një ditë të bukur dimrin, mbretëresha ishte ullur pranë drejtores së hopur dhe po qepte. Pa pritur që therën në gjilpërë dhe tri pika gjokur rane në dëborë, mbretëresha u fshohu. O, si kur të linja një vash të bardhë, si kur dëbora me, buzët të kuqe si gjaku, e me flok të zeza si korbi. Se mua me vone, a jo lindi një vazë, vasha ishte e bardhë, si kur dëbora, buzët të kishte kuqe si gjaku dhe flokët të zeza si korbi. Mbretëresha u gëzua shumë për lindi një vazës dhe quajtë më bërbordhe. Një po pas pakua, mbretëresha u së mërë dhe vdeqë. Borborda kishte nevoj për një nënë, kështu që mbreti u martua, mjë për mbretëresha kishte vetëm një dëshirë të jetë më bukura në botë. Pasqyr, maj, pasqyr! Kush është më bukura mbi këtë dhe? Ti mbretëreshti e më bukura mbi këtë dhe. Kështu pasqyra ju për gjithdo pyetje që vënd të mbretëresha. Oje, bora, borda në pëllë! Vrejta dhe po mara vese, e kilene të gjallë, do të të vras ty! Bërë bardha mori rrugën thellë në pëllë, pas i prentoj gjuetarit që mos të kthej urmë në kështjellën mbretërore, ajo vrapoj deri sa u lodhë, ku pa një kasollë të vogët, brenda dhe gjitha gjyrat ishin shumë të vogla, preza ishte shkruar. Ajo numroj 7 rata dhe 7 bota, për borda mërën nga një kafshë të shën nga shdo pion, dhe një pikë që mërën nga shdo ko, dhe pesta i rrën shtra. Shqipë se si se bunë një. If you dig, dig, dig with a shovel or a pick. In a mine, in a mine. Kus ka në zënë ka bjeta ime? Dikus ka pinga, dikus ka pinga gota ime? Sa e bukur qenka? Mos e zënë nga zunë. Bërë bërë dhe pasi u zgjua, ju të regojish kurta biqve se për qëfarë arsye ajo kishtë ordhur aty. Shkurta biqet i thajnë për bërdet duke ajo mund të rime ta për kur. Shkurta biqet duke në shtëpi të mos e lëshoj askën brenda në kasolla. Kur dë gjoj këtë mbretëresha, dhe shi disa robe të vjetra, e u bëtë duke si kur një plakë e keqe, dhe u njës për në rrugët të gjej borbordë, pas pak ajo arriti të kasole a shtatë shkurta biqeve, e vesur si kur plakë, ndori mollën me të bukur nga shporta, dhe jaza borbordës. Molla ishte aqë të jetësise, sa që borborda nuk mundi të refuzajnë. Ajo kafshoj mollën, një për molla kishte qënë e helmuar dhe borborda ra vdekur në tokë. If you dig, dig, dig with a shovel or a pick. In a mine, in a mine, in a mine, in a mine, where a million diamonds shine.
qet edhe në kasole, gjetën borë bodhen të shtrië në tokë, dhe ata menduan sa ajo kishte fjetur, dhe menduan ta zgjoni, por ajo kishte vdekur. Ajo ishte shumë e bukur, sa skuta biçëve ju dhim të varoznin, por ata ndërtuan një sëndëk dhe vendosën e për që të mund të vizitoni për çdo ditë. Kur s'kam parë kësë bukurie? Mund t'a posë? Po! Po t'a mbuzë? Po t'a mbuzë? Dë shërën të pësh më bratërë, e ima? Princi e mori atë me veti në kështjellën ku së shpeti ata u martuan me një dorë së madhështore. Mbretëresha, zemër keqe, ku kuptoi se bërbardha ishte gjallë, u zemërua aq shumë sa që... Someday when spring is here,